Zahiri planifikoi që të ndërmerë një aksion në kunder Ciferipit, a i tonë ditën e kërkoj në Prorlan, edhe Podjev, por nuk mujti me takue, dhe në mbrombje shkon Podjev të kushëriri ti Padili, pasi që stoku e Ciferipi, si të më Ciferipi ja kishte, kishtë rajtu e bobën Zahirit edhe vlon, edhe vlon Bajromin, pra këshin more, këshin kishtë rajtu, këshin e ullë furat, fushat gërdusit, a i vendusit, që sa ma shpejt të ndërmerë aksion, mu aty ku të atakon Ciferipin. Zahiri edhe një atentat, ma heret e pat pregadit të kërshit Salibucës, me që ras shtiu me orëm në e ti Hekler, dhe plumi e qpoj niven, por asajro dhe Stonku edhe Ciferipi patën fat. Dhe shpetun këti aksioni. Osi që atentatin dhe Ciferipit ta kryen të vetë, Zahiri, Hakifi me shok, kanë ditën e kanë pritë Ciferipin në ditë qytetë, deri në mbrëmje, edhe nuk e kanë gjithë. Unë e të shëtit, rastisht e poshë një kafeqë. Edhe ka ora dikun në 19-ve, shkova në banisë. E poshë Zahirin, edhe i thash, a ja falë sada? Jo, tha nuk ja falë, më tha, po nuk në erë. Thash ish filen kafeqin, tha më zbaj gore. Thash, jo thash, a da të jesh, ta pun qënë, thash për qënë. I ka morë onë, dybu me në gjepë, kalashnikovi, nërë marrë vullë, edhe e jena shku me makinë deri të spitali. Pas aksionet në Ciferipin, i thash Zahir, pse bre Zahir, që jam majshën kuk, po në luft, në stomak, a i më përgjesh. Tha dhe ishte atak pos në mes, e se ishte shumë afer. Makinën e Ciferipit, Jugo, me registrim 092. Dhe ka të unë këtu, për shok, ishte me 2-3 vjetë, kja ka qenë lokal, pjetore, ose kafe që është këmi thonë, bife, dhe e poshë. Unë për në atë moment, unë e kisha një revullë me vjeti, po isha i pas sigur të më thonë. Edhe shkova në bozën ku u konë të flajtë Zahir. Dhe lajmërova. Aty ne dhere kemi poshë parullën, moment e caktume, që është me u lajmërua. Më dhëmë 2-3 herë me trakit, shtu një herë pak ma rollë dhe ka kuptuar Zahiri që e mëne dhe u dollë. Edhe e kom lajmërua. E kom informua kështu, këtë vend dodhët Ciferipi. Jemi konsultua dhe një herë, edhe kemi vazhdua drejt rrugës këtu, edhe kemi po të pi. Kemi kalu në ato nëmë ka unë dush me hi me ekzekutu, me vro ose me ekzekutu e mrena në dëka. S'kom pranuë dhe më dhëmë të sirkon shumë i sigur se ka posë këtu edhe shqiptor. Pranori këti lokalit ka qenë shqiptor, ka posë kamarier, ka posë. Thashune nuk më hirë. Aty mrena me krya punë. Dhe kemi vendusë, jemi këfyë pra. Këtu jemi vendusë në kanalë. Kemi prit, dhe për një moment taj
ka dojnë dhe dhejre këtë, më thonë ka dojnë për me kry nevojat personalet vetat, sepse ati ka qenë një mërë, kja ka qenë një shpije, një sërbi për mora këtë, dhe aty Zahiri është një grip. Gjoj, automatiku i tina e ka posë një ka ishë, po me një trojnë njërë të fordë. Një toj që ka rëgulluar vetë, pas e ka morë në shajtë, shkokur që ka këputë, ka ishi ose kalopi që ka morë të automatikën, në fundi ka morë qosë e tjetër e ka gëdit me, sigurisht një pluma vdekje prunës, pra ndaj edhe sërgaj e në valetë. Pasë që 14 pluma Zahiri gëditi Cipiripin, aty ofër që lënë edhe në shtëpia shëndet di me shpejt, me shofer në zirë dedicin nga Orloni dhe në zirë dedicin e merë me shpejtësi, me ndim shpejt, Cipiripin dhe e dërgonë në spitalin e Prishtines. Dhe ne që ato 2-3 dit i desë boba Nureddin i Bishit e në zirë dedicin kështë e doj dhe ne e qumë informatorin tërë me vërtetu se a është ka para vdekës i pripja, qka ka ndodhë me te. Dhe aj në ziri i kështë spjegu aty se aj është i plagosur edhe në të shpët. Dhe sot Zahiri është hero i Kosovës dhe populli i këndon këng edhe lavdi. Ja, pro kjo është Zahir, ishte Zahir Fajaziti dhe sot është legend e popullit.